Kjo qeveri nuk bie. Pse nuk bie? Se duku sikur a shkruaj un imit, a shkruaj un imit Nikla apo fushkruja. Kryesorja e dobësisë opozitës është Partia Demokratike, e cila tashmë është e ndarë në dy pjesë. Njëra pjesë zyrtare apo formale apo e vulës siç e quajnë Berisha dhe tjetra është rithemelimi i saj. Pra ka dy parti demokratike të cilat janë në garmi njëra tjetër dhe sjellin dhe mbajnë të sigurt në qeverisje pavarësisht skandaleve të panumërta të kësaj qeverisje të zotit Edi Rama. Problemi është ata të dy, ku do shkojnë? Desha të bëja një ndërhyrje në postulatin tuaj që se në shkoj. Nuk besoj, nuk ka ndonjë kërkesë as zyrtare, as mediatike, as publike nga opozita për dorëheqjen e qeverisë. Tani nëse këtë qeveri para këtyre skandaleve do ta bëjë Edi Rama, unë shpresoj do të ishte mirë që dhe ta bënte. Pra të bënte vetë djepje dorëheqjen dhe të kërkonte rivësim dhe jam e bindur që do të bëjë më vonë. Dy segmentet e nuk është në shtator të kemi diskutimin pra zgjedhjeve të parakoshme. Unë do të habisim për. Pra do të ishte pra për një vetë kontroll, për një katarsi që ka natyrë në vetë Partia Socialiste, do të isha që Partia Socialiste me gjithë këto skandale dhe me gjithë këto fenomene korrupsioni, do të isha që ta kërkonte një votbesim të parlamentit, dhe po se mos ka ndonjë vendi shtatori, do ta kërkonte po jo para. Ta kërkonte në zgjedhje pse ishte domosdoshme. Derisa ne nuk kemi një opozitë të detyruar ta bëjë dhe vetë opozitën ta bëjë dhe vetë kapasitetin, po është detyrim fermer. Sigurisht lutem sepse ti paktën me sa dim dhe njohim me këto retorikën tatë që ke përdorur edhe në takt në bisedat tjera, ke tregu dhe lidhje ndaj afeksione dhe me opozitën, mund të kesh edhe lidhje personale, por politik, në asë një rast, o miku im, të lutëm shumë, opozita ka qenë konsekuente dhe në deklaratat e veta dhe së fundi, qoftë Partia Demokratike Grupi Themelimit e ka shprehur, a? Ore, po nuk i ndikoni elektoratin, nuk merrni pushtetin, kjo është. Jo, shiko, për çfarë jeni? Elektoratin ne kemi detyruar për të ndërgjegjësuar, jo, nuk kemi tash, të lutem shumë edhe thirrjet e opozitës ka qenë për ndëshim dhe për. Nëse prin atë në qeveri, ti e keni pas parasysh edhe raportin e zgjedhjeve. Ka në qeveri një hyrje antar dhe në forumet kryesore dhe ini dhe ini. Jam, shikon, jam nivelet kryesorë, un jam ndaj interesit ime politike. Ka në qeveri. Po qeveria i nën kupton gjithë ato strukturat përfaqësuese. Jo, qeveria i punon ministra, punon një ka departamente më zoti, ka Këshillin Kombëtar, ka kryesinë, ka departamentet përkatëse që ofrojnë nivel në ekspertizë sipas fushave përkatëse. Po dhanë Partia Demokratike është një parti përdhëm elektorale mirë organizuar që asistohet në qëndrimet e veta, deklaratat e veta. Berisha. Po atë e dinë shqiptarët, më zëti, ti po e këthe nominalisht, pyten të atë, po e këthe në një përgjigje që ka ka të kërku. Po nëse vendosin shqiptarët, Berisha absolutisht pse, jo. Të ke fundit është një regullë. A kini mështë, a ka mështë të ndërkomtarve? Të lutem shumë, mos të kalim nga një degë në të një të një të një shqiptarë. Gjitha degët në përë. Që të besojnë qytetarët ju dhe mua do tonë, mbështetje ndërkombëtare s'ka, platformë politike s'ka, individ s'ka, do më thënë jam nëseri të njëta figura. Jo, mërë zëtë, jo, të ashtë, ajo është problem tjetë përsa i përket e organizimit, se përket e organizimit, ka sfidat e veta, nuk e di të akuza për SPAK, ka sfidat e veta të organizimit ku unë i fjalë edhe po janë bërë në denoncimin nga Partia Socialiste edhe nëse kam apelu, që Partia Demokratike do të ketë edhe një panoramë, një fytyrë tjetër përfaqësimi, ja? Kuptohet duke konceptuar organizimin e saj me figura të reja, duke zgjeruar dhënë mundësi të reja intelektuale të grupeve të interesit. Pra do kemi prap pesë Berishën pas 29 vjetësh kryeminist. Po ti po e kthen te Berisha. Po jam pra Berisha shkruan partinë më zoti. Kryetar pse po ja cënon ti drejt kryetarit? Është edhe kandidati për një jo, do të bëhesh ti kryetar partie më zoti, ja se kryeminist. Shkoni në shtrojë vullneti strukturave me votbesim me atë këtë pa qit platformën tatë sfidën. Strukturat që kontrollon Berisha. A më thatë struktura? Tani po tash ti ke je shumë komod dhe danë ke shumë let për mbin zjerë këto në tërë këto akuza jo këshu ashtu, po po të them që në rasin konkret, po po të që jo në nga ta jo këte jo bështet e ndërëm të akuzan. Jo, si janë akuza, jo, shiko. Po zëte, janë 600 e sami, janë antikomuniste, janë demokrat të djaftë, të cilit në gjatë gjithë historisë të tyre, familjire. Nuk kanë një antikomunist, shiko, nuk kanë matës për antikomunist. Unë antikomunist jam, mërë zëte, po se jetë tipo nuk kanë 600 por tash 200.000 familje janë të prekura drejt për drejt ose indirekt nga sistemi komunist janë cilin vujnë ende edhe sot pasojat e atij regjimi. Ndërkohë ke ishpërnarë. Pagojmë lekët këto. Apo jo. Ke pas 100.000 familje kulaksh. Pagojnë lekë shqiptarët po këtë drejt. Çfarë pagojnë lekë shqiptarët?
Po çfarë bën? Merr atë që thotë fantastinanda që i thotë burgimi pa drejtë merr 10 fishin e asaj që marrin këto. Po vit vones, po pse u falën pa fashëm si kundër ti për kundër një vendimi. Kundër një vendimi gjykate për pafajësi më zotri edhe ti merr ti pa merr dëm shpërblimin tat. Dakor? Nuk dinë kur politikë po ai ka pafajësi drejt sot. Ka s'ka në gjyqë. Po pafajësi ligjore është kjo. Po s'ka pafajësi, vetëm parlamenti i Shqipërisë, nuk e parlamenti pafajësi. Parlamenti bën amnesti. Po rëzë të i, po me qilë dënumë, të përshka të ligjëve të kosë dënumë, për qëra dënumë këto?